I ftohtë ti mbërthen Shqiprin, të gjithë me zi e prisnit, ja dita kur zbardhe Tirana. Diell por temperatura shumë të ulta, ky është moti që po karakterizon vendin ton këto ditë. Gjithë kjo javë do të ndikohet nga kushtet të qëndrueshme atmosferike, si pasojë masave ajrore krejtësisht të thata dhe të ftohta me origjinë veriore. Në këtë mënyrë në pjesën më të madhe të ditëve moti parashikohet i kthjellët dhe me vranësira të pakta kalimtare. Vranësira do të jenë më tepër prezente pas ditën e sotme dhe do të shoqërohen me rreshje shiu të dobta në lindje të vendit dhe jug. Përjashtim bën dita e njëjtë ku vranësira do të shoqërohen me rreshje shiu me intensitet të ulët deri mesatar në formën e shtrëngatave dhe stuhive, ndërsa në relievet malore do të ketë rreshje dobore. Ndërsa shumë vende në veri, verilindje dhe juglindje janë zbardhur nga bora, pyetja që shumë kanë është a do të bjerë dobore në Tiranë. Sipas parashikimit të motit në Tiranë, rreshje dobore pritet të ketë në datat 7 dhe 8 shkurt, ndoshta intensiteti rreshjeve do të jetë i vogël dhe afat shkurtër.